Horoskopi ditor 30 dhjetor 2023 Parashikimi i yjeve Dashi Ky ndryshim i juaj është i motivuar vetëm nga dëshirat tuaja, por dhe nga rrethana, ngjarjet dhe mundësitë që do të vin ditën e sotme. Kushtet do të jenë padyshim pozitive në mënyrë që të arrini qëllimet dhe objektivat, dhe përmbushja e tyre sigurisht do të ringjall optimizmin dhe besimin tek ju. Demi Për ju të dashur dem, kërkoni tani të lëvizni prapa skenave dhe të shikni se çfarë mund të bëni vërtet në këtë kohë e cila në fakt është e rëndësishme. Duket qartë se si jeni shumë intuitiv dhe patjetër do të ketë momente të ditës kur do të ndiheni të vetmuar, por dhe të fshehtë. Preferoni të jeni në prapavi dhe ndoshta nëse izolojeni. Binjakët Këtë ditë do të përmbusheni në planet dhe ëndrat tuaja afat gjata. Ju do të gjeni së bashku me alatët dhe veçanërisht me tuaj me synime dhe i qëllime të përbashkëta, Për të jetësur me ta, në një trajektore e cila në fakt do tjetë e vështirë, thuaj po këshilës të një shoku sot pa umenduar. Momenti i gafores Për ju të dashura a gafore, thua si e të vendosur të vlerëson një shëndrimin tuaj në jetën social shëshërore të dirita dhe të përmirëson në disa shkrimet të këshia në mënyrë që të hidhni hapa zhvillimi dhe të rifitoni respektin dhe admirimin e rretheve tuaja sociale dhe shoqërore qëndroni të gatshëm. Luani. Për ju të dashur Luani thuhet se do të ardhini të përmbushni plane dhe qëllime mjaft ambicioze, por duhet të planifikoni me logjik dhe maturi. Jo serioziteti dhe jo optimizmi i tepruar ndoshta mund të sjelli dhe humbje të konsiderueshme. Shumë prej synimeve në punë, por dhe në financiarin Ö, si një plan i cili në fakt të jetë i rëndësishëm, do të arrijen lehtësisht duke punuar. Virgjëresha. Për ju të dashur virgjëresh, do të keni mundësinë të përballeni me sukses nga një armik apo kundërshtar të fshehur deri tani, i cili sot zbulohet përfundimisht. Në fakt ju i kuptoni dhe perceptimin e mirë të qëllimeve Dhe motivet e fshehura të të tjerëve, të cilat do t'ju ndihmojnë të, të gjeni zgjidhje, kështu që është më mirë të besoni në mprehtsin tuaj. Peshoria. Për ju të dashura Peshori, ju këshëlloj mundësi për të përmirësuar marrëdhëniet tuaja duke bashkëpunuar me të tjerët dhe për të njohur veten përmes tyre. Ajo që dëshironi tani është barazi, drejtësi dhe ekuilibër, që janë virtytet që ju karakterizojnë por ju kërkoni që ti përmirësoni ato. Për të arritur në di mënyrën duke besuar më shumë në vete dhe tek një person me të cilin keni patur grindje në të kaluarën. Akrepi Për ju të dashur akrep, do të merë një seriosisht dhe do të përshëndroni vëmëndjen tuaj ekskluzivisht në qështit praktike në mënyrë të fokusuar ndoshta dhe më shumë të specializuar, por do të kuptoni dhe detajet që ja shumë të rëndësishme të cilat bëjnë diferencen ndaj mos i lini pasdore këto këshila. Shigjetari Nëse e kufizoni prirjen tuaj për egocentrizëm dhe të regojeni se do tjeni në gjendit të tërhisht një mbi ju të gjitha shikimet admiruese, dhe pa tjetër do të ndjeni yli i ditës për të kaluar kohë të mirë, shëshëroni nga njërës të kënashur nga jeta, ju do të bëni shpenzimet pa nevojshme, por kini parasysh këtë gjëmë. Momenti bricjapit ka ardhur koha të bëni një bilans me një e deri të anishme të pregatitin e në levizit uaj të uajat radhës, por dhe të pregatitin e për të marrë zhvillimet në fushën e rëndësishme dhe të ndjeshme të cilat në fakt janë familjare. Sa ka ish me një biseda po me mirdashi do mund të zjithni këtë mardënje. Një një veçë në rishtë intuitiv dhe të arinu të kuptoni që limet me bashkë bishet duhe si të cilat në fakt janë në lidjet familjare apo dhe me avancimet e tjera të cilat mund të kënë bëjnë në mardënjët nërë jeni të pregatitur për situata. Ujori Për ju të dashur ujor, thuet se do t'jeni me një kuriozitet të lidhur për etja dhe një uri, dhe në fakt do t'ju bëj akoma më shumë të dashur për të kërkuar dhe ndërve prime tuaja social shqyqërore, por mundohuni të komunikoni kryesisht me mesaje pasi të shprej një qartë për mes fjallës të shkruar. Përveç kësaj, vëlezri dhe motrat apo të afërmit e tjerë do mund të luaj një rol shumë të rëndësishëm në jetën tuaj sotë. Dhe pa humbur kohë do të vijoj me shenjën e 12 zodiakale që janë peshit. Thon këo mundësit për ti mbrojtur kështu dhe për të patur zhvillime pozitive për këtë shenjë do të jenë të shumta, të cilat do të vijnë me vetë vlerësimin, vetë besimin por dhe vetë besimin e humbur që ka qenë më parë. Çuditërisht gjatë kësaj periudhe jeni praktik dhe gjeni zgjidhje nga problemet tuaja aktuale.